Ligjvënësi venezuelian deklaroi se babai i tij Nicolas Maduro i dërgoi një mesazh përmes avokatëve të tij duke thënë se ai është në gjendje të mirë shëndetësore dhe mbetet i vendosur ndërsa mbahet në Shtetet e Bashkuara. Avokatët na thanë se janë të fortë dhe se ne nuk duhet të jemi të trishtuar, tha Guerro ndërsa ju drejtua udhëheqësve të Partisë së Bashkuar Socialiste të Venezuelës në pushtet. Ai citoi të atin të thoshte: "Jemi mirë, unë jam luftëtar." Maduro dhe gruaja e tij Cilia Flores mbaren aktualisht në Shtetet e Bashkuara pasi forcat amerikane kryen sulme ushtarake në Caracas dhe 3 qytete tjera të Venezuelës më 3 janar, një operacion që rezultoi në kapjen e tyre. Maduro Guerra tha se babai i tij mbetet i pathyeshëm, duke shtuar se qeveria dhe mbështetësit e saj janë të bashkuar dhe qëndrojnë të vendosur. Forca e çavizmit qëndron në unitet. Çfarëdo që të ndodhë, ne duhet të mbetemi të bashkuar, tha ai. Presidentja në detyrë e Venezuelës, Delcy Rodriguez, u zotua të sigurojë kthimin e Maduros dhe gruas së tij. Duke folur në një aktivitet komunitar në shtetin Miranda, Rodriguez tha se nuk kishte pasiguri në lidhje me udhëheqjen apo programimin qeverisës të Venezuelës. Nuk ka pasiguri këtu. Populli venezuelian është në krye dhe ekziston një qeveri. Ajo e presidentit Nicolas Maduro, tha ajo, duke bërë thirrje për unitet e garantuar paqen, stabilitetin dhe të ardhmen e vendit.